Jemi rikthyer në studio, ashtu si kurse prezentova pak më parë, do të diskutojmë për ekonominë në 2019 që ndër të tjera është edhe një vit elektoral. Me mua në studio është bashkuar eksperti i ekonomisë, presidenti i Universitetit Evropian të Tiranës, zoti Ardian Civici. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Civici. Kënaqësi që je me mua në studio. Do zgjedhim një nga shprehjet ditën e sotme. Ke zgjedhur disa, janë të gjitha me para, kështu që janë brenda fushës. Njerëzit duhet jenë të varfër për ta kuptuar luksin e të dhënit, është shprehje që më ka rënë mua. Shumë njerëz nuk kujdesen për paratë e tyre derisa ato përfundojnë, ndërsa të tjerë bëjnë një njëjtën gjë me kohën e tyre. Gëte. Mirë, të dy janë të rëndësishme, si paratë dhe kohë. Mirë, 2019. Në ekonomi shpreha që i bashkon të dyja është që koha është para. Koha është para. 2019, pritet jetë një vit i mirë për ekonominë shqiptare? Ekonomia në vetvete nuk është se ndryshon në rast se s'ka katastrofa ose pasoja shumë të mëdha që vinë nga jashtë, ka një lloj tendence në nesurinë e saj, dhe asnjëherë nuk mund të përkufizohet ekonomia vetëm me një ose me dy tregus, qofshin këto dhe më të rëndësishme nga pikpamja statistikore. Kur flasim për ekonominë, duhet parë dy aspekte. Nga njëra anë, tregusit kryesor të ekonomisë që ne përdorim prodhimin e brendshëm bruto, nivelin e inflacionit, fuqinë blerëse apo element të kësaj natyre ku futet dhe bilanci tregtar ose punësimi apo papunësia, po ajo që është më e rëndësishme si do jetë ekonomia është sa do përfitojnë shqiptarët dhe shtresat ndryshme sociale në Shqipëri ose zona ndryshme të vendit nga ekonomia shqiptare. Pra, edhe sot në gjykimet më moderne do thoja ekonomia shikohet si instrument në funksion të plotësimit kërkesave, nevojave dhe mirëqenies së një vendi, një populli ose një shoqërie të caktuar. Nga kjo pikpamje mendoj që nuk është se 2019 pritet që të sjellë në një ndryshim të madh për sa i përket pritshmërive që kanë shqiptarët, nevojave që ne kemi si vend, por mendoj që do jetë një zhvillim tendencial, aq më tepër me disa pikpyetje do thoja ose shqetësime që vijnë nga zgjedhjet e qershorit. Shqipëria përgjithsisht gjatë gjithë këtyre viteve, megjithëse tani në një amplitudë pak më të vogël, sa herë ka vit zgjedhor, gjithmonë ka një lloj çoroditje ekonomike, sepse gjithë vëmendjen e merr politika, e merr fushata elektorale dhe shpeshherë ka pasur probleme edhe në mënyrën e menaxhimit të buxhetit, po dhe në klimën e biznesit. Megjithatë, e parë kështu në këto tregus përgjithshëm, duket që rritja ekonomike do vazhdojë të jetë në nivele 3.8-4%, paktën si një mesatare do thoya midis parashikimit optimist të qeverisë dhe parashikimit më të sot. Ish ministri i financave më realist më të sot do thoya të FMN-s ose institucioneve të tjera, që gjithsesi që një ekonomi të rritet me 4% do thotë që në krahasim me një vit përpara të prodhoi rreth 500 milionë euro më shumë produkte, shërbime apo vlerë të shtuar. Çështja është pasaj që ne problemi nuk e kemi thjesht në rritje ekonomike, që gjithsesi quhet e mirë se është pozitive, por në raport me nevojat që kemi duhet ishte akoma më e lartë, por të shpërndarja e efekteve të rritjes ekonomike dhe ke mënyra se si prodhohet rritja ekonomike. Tashmë është bërë qartë që në Shqipëri ka një lloj polarizimi për sa i përket korporatave, bizneseve në përgjithësi. Është një grup i madh biznesesh të vogla dhe mikro, që zon gati 90% të bizneseve shqiptare, të cilat janë nga 1-4, maksimumi 10 ose 15 punëtor, dhe një pjesë tjetër, më pak se 10% e tyre, që janë biznese të mëdha dhe shumë të mëdha, që mbajnë peshën kryesore dhe në rritjen ekonomike të vendit edhe në punësim, po mbi të gjitha janë dhe më të aksesueshëm në raport me kredi. Dhe po të shikosh shpërndarjen e kredisë bankare në Shqipëri, pjesën e luanit, si thosh, marrin këto lloj korporatash dhe bizneset. Dhe natyrisht një vend që ka këtë strukturë ekonomike, një vend që gjithsesi vuan akoma mungesën e një lloj industrializimi, qoftë edhe të lehtë, dhe një strukturë prodhuese të qëndrueshme që të prodhojë dhe të eksportojë, natyrisht që është shumë vulnerabël do thoja për çdo lloj situate qoftë konjunkturore që mund ndodhi, që mund të jetë monetare, mund të jetë financiare, mund të jetë një diçka e ardhur nga jashtë. Pra, në këtë sens, kur gjykojmë për ekonominë shqiptare, do thoja nga njëra anë duhet jemi pozitiv për të thënë që shumë nga treguesit janë ose në stabilitet ose në përmirësim, po nga ana tjetër nëse shikojmë çfarë efekti ka dhënë, natyrisht që ju jeni përditë në kronika, në lajme, në analiza, një pjesë e madhe e shtresave sociale janë pak kënaqur me
pagat që marrin, me pensionet që marrin, me shërbimet që ofron shërbimet publike apo dhe shërbimet private dhe njëkohësisht me fuqinë blerëse që kanë. Mirë, zoti Civici, nëse vazhdojmë të qëndrojmë ende te rritja ekonomike e Shqipërisë, qeveria në fakt është treguar optimiste për 2019-ën, por her pas here ne themi që dy investime të cilat vazhdonin të jepnin efekte në ekonominë shqiptare, siç ishte TAPi dhe Devolli, pritet që të përfundojnë edhe efektet e tyre në 2019-ën. Është stimuluese ka politika stimuluese Shqipëria për thithjen e investitorëve të huaj që të bëjnë që ne të kapërcejmë atë pragun e rritjes prej 3.8-4%? Që t'jemi të saktë edhe me çfarë po ndodh, është e vërtetë që në 3-4 vitet e fundit, ndikimin më të madh në rritjen ekonomike e kanë dhënë dy investime të mëdha që ju përmendët, TAPi edhe kaskada e Devollit, e ka dhënë edhe vjet dhe par vjet prodhimi i bollshme i energjisë elektrike dhe eksporti. Dhe zakonisht kur diskutohet në ekonomi, këto janë faktor shumë pozitiv që ndikojnë, po me veprim të kufizuar për një kohë caktuar. Nëse ti nuk i zëvendëson me të njëjtët faktorë të tjerë, ndikimi i rritjen ekonomike mund të vihet në dyshim. Po, megjithatë është një fakt që ne vërtet nuk kemi investime kaq të mëdha që mund të zëvendësojmë, po fakt gjatë 2018-s stoku i investimeve tuaja direkte është prapë rreth 1 miliard euro, që ka të thotë që nuk kemi më 2 projekte të mëdhaja, po kemi shumë projekte të vogla që nganjëherë dhe nuk duken, po nga pikpamja e investimit ato janë. Tani çështja është për sa i përket politikave që bën Shqipëria. Shqipëria nga pikpamja e legjislacionit dhe dëshirës që ka, po bën ç'është e mundur për të thithur sa më shumë investimet tuaja direkte. Por tani po kuptohet qartë që investimet e huaja direkte të këtyre përmasave nuk janë lidhura vetëm me dëshirën dhe me një pjesë legjislacionit që ti garanton që ato të vinë, po janë të lidhura shumë edhe me qartësinë që ka Shqipëria për sa i përket të zhvillimit saj strategjik, dhe jo vetëm shqiptar. Tashmë gjithnjë më shumë po flitet për Ballkanin si entitet, ku të paktën janë 5-6 vende, të cilat janë të gjitha të vogla në vetvete, po u bën gjitha bashkë mund të krijojnë një hapësirë ekonomike dhe zhvillimi kooperuese dhe komplementare më të madhe. Kështu që në këtë sens që të vinë investimet tuaja të kësaj natyre, që kanë të bëjnë me energjinë, që kanë të bëjnë me transportin e kurrëzor, me autostradat, me portet, ato që janë vërtet investime strukturore që e lëvizin një vend, natyrisht nuk mjafton vetëm legjislacioni shqiptar, i cili bashkë me klimën që ekziston këtu natyrisht nuk është dhe aq joshës për investimet kësaj natyre, por kërkohet një këndvështrim më i gjerë. Pra, ajo që na duket shpeshherë si diçka teorike ose e themi si dëshirë, tani është koha që të bëhet realitet. Pa një bashkëpunim strategjik me Maqedoninë, me Kosovën, me Malezi, po dhe më gjerë me Bosnjën, me Serbinë, me Kroacinë apo Portu, është zgjeruar dhe mëtej në lindjen, zor që të vinë projekte të këtyre përmasave që ne presim të kenë efekt në Shqipëri. Ata e detyrojmë të kënaqemi me investimet tuaja direkte që janë kryesisht për tregun dhe për Shqipërinë. Po të kemi parasysh se çfarë përfaqëson si përmas ekonomia shqiptare, tregu shqiptar, mundësia e fitimit në Shqipëri dhe burimet njerëzore disponueshme bashkë me cilësinë dhe standardet e tyre në Shqipëri, natyrisht që është zor të shpresosh për investimet tuaja direkte të përmasave të mëdha, për të cilat ne i dëshirojmë vazhdimisht. Euro ka qenë her pas here kryefjale 2018-s, por shkak të nivelit që ajo arriti gjatë vitit. Pritet të jetë shqetësim në 2019-ën? Shko, do të kemi parasysh që kur flasim për euron, ka dy aspekte. Një aspekt është politika monetare e Bankës Qendrore Europiane, që përcakton në një farë mënyrë edhe vlerën e këmbimit të euros dhe me monedat e tjera, dhe mund të reflektohet dhe në tregun monetar shqiptar, po kjo gjë nuk ka ndodhur ose nuk vjen për këtë arsye, ndryshimi që ka pasur euro ose rënja e vlerës së euros, apo e thënë ndryshe dhe forcimi i lekut, sepse ne gjithmonë ja dedikojmë euros, po ka dhe element që çojnë në forcimin e lekut. Ka qenë çështje pothuajse 90% e tregut brendshëm. Monedat vetvete kanë dhe atë raportin kërkesë-ofertë. Dhe në Shqipëri është provuar, Banka e Shqipërisë ka konfirmuar disa herë, institucione ndërkombëtare gjithashtu, që ka një bollëk eurosh në qarkullim, që tregu nuk i thith me atë shpejtësi dhe në ato përmasa që duhet. Dhe natyrisht, kur masa monetare në lek rri në vend ose nuk ka tendencë zgjerohet dhe masa monetare në euro është shumë e madhe, reflektimi i parë vjen direkt në forcimin e kësaj që është më pak dhe dobësimin e saj
që është më shumë. Tani, a janë pjesë këto euro kaq shumë nga investimet e huaja direkte? A janë nga tregu informal, a janë nga ekonomia kriminale, a janë pastrim parash, ajo është çështje që duhet analizuar me kujdes. Po fakt është që ndikimin e ekonomisë shqiptare ka ardhur për këtë sens. Tani, pyetja është normale për te diskutime kush fiton dhe kush humbet. Natyrisht nuk ka. Më shumë humbasim apo fitojnë? Po ka që fitojnë, ka dhe që humbasin, secili shikon si thosh atë ku preket direkt. Më e ndjeshme që ka qenë dhe në diskutimet që ne bëjmë shpesh është reagimi që ka një pjesë e biznesit vogël deri diku dhe të mesëm që prodhon në Shqipëri dhe eksporton në zonën euro me euro. Natyrisht, rënja e vlerës e euros atiti si më pak të ardhura nga ato që shet. Ndërkohë që gjitha shpenzimet që i bën në lek në Shqipëri, leku që është forcuar. Kështu që ai produkt që prodhohet me një lek të fortë dhe eksportohet me një euro të dobët, paktën me kursin e këmbimit në Shqipëri, natyrisht mund t'i çojë jo vetëm në zërim të fitimeve, po dhe në humbje. Po nga ana tjetër, avantazh pozitiv është edhe për borxhin publik, sepse qeverisë bëhet borxhi më i lirë dhe mbi të gjitha për një pjesë shumë të madhe të kreditorëve në Shqipëri, ata që kanë marrë kredi në euro, por të ardhurat kryesore kanë në lek dhe janë mbi 65%, 70% të kësaj kategorie. Qofse ata janë çdo muaj blerës të rregullt të euros për shlyer kredin, atyre bëhet kredia më e lirë dhe ato bëhen kreditorë më të mirë. Pra, sido që të shikosh, duhet analizuar me kujdes jo thjesht pse ra euro ose pse u ngrit çfarë po ndodh, po cilët janë ato kategori biznesi, individësh apo aktivitetesh që kjo gjë indikon negativisht dhe cilët janë ato që indikon pozitivisht. Edhe njëri që ka depozita në euro për shembull, në rast se vlera e euros në raport me lekun bie dhe depozitet e tij reduktohen në atë përqindje që bie vlera e euros. Pra, sido që të shikosh, çështja është duhet parë konkretisht se cilët nga sektorët dhe duke e parë konkretisht, pastaj lind dhe domosdoshmëria nëse duhet ndërhyrë, siç ishte rasti i ndërhyrjes me sukses do thoya të Bankës së Shqipërisë disa herë për të hequr sasitë e tepërta të eurove që ekuilibroi disi tregun dhe për ta mbyllur duhet them që kur bëhet fjalë për raporte të tilla monetare, duhet këtë parasysh që shpesh herë strukturat konsolidohen dhe vendosen nga tregu. Çdo ndërhyrje mund të amortizojë disa efekte negative ose favorizoj disa efekte pozitive, por ka koston e vetë. Që ne duhet mësohemi dhe t'i bëjmë strategjitë e biznesit dhe vendimarrjen kryesore monetare nisur nga një qëndrueshmëri e kursit këmbimit, siç përcaktohet nga tregu, aq më tepër që Shqipëria, që në vitin 1992 ka vendosur këmbimin e lirë të monedhave në treg dhe mos ndërhyrjen sa herë që ka lohatjet kursit këmbimit. E kuptoj. Po, koncesionet, ofertat e pakërkuara, u tha që në nisje të këtij sesioni që në shtator do kishte iniciativa për ndryshime në ligj, për rregullimet në ligj. U shtym por në korrikun e 2019-s. Skema të cilat nuk funksionojnë apo ne kemi keq përdorur, sepse her pas here dëgjojmë fëmënone e cila thotë keni kujdes. Natyrisht, PPP-t nuk janë as shpike as praktikë shqiptare. Është diçka që ka lindur të paktën në versionin modern, sepse është përdorur dhe shumë kohë përpara në vitet 60-70 shekullit të kaluar dhe u përdoren masivisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me dy qëllime kryesore. Nga njëra anë për të financuar nëpërmjet sektorit privat rinovimin e gjithë strukturave të shërbimit publik, kryesisht infrastrukturës, dhe nga ana tjetër me qëllimin për të futur metodat e sektorit privat në menaxhimin e sektorit shtetëror për të rritur eficiencën. Pastaj ishte rasti i qeverisë laboriste të Tony Blairit, që e bëri si thosh pjesë kryesore të politikës së tij, nga kam përshtypjen që e morëm dhe ne edhe si koncept, po edhe në Bashkimin Evropian sot në forma të ndryshme, edhe në vendet e Europës Qendrore dhe Lindore, edhe në Afrikë, në Amerikën Latine, kudo, PPP-t janë në ekspansion dhe është një formë që përdoret. Natyrisht, për te kësaj gjëje ka dhe shumë pikpyetje. Ajo që duhet theksoj është që qëllimi i PPP-ve është pamundësia e shtetit për të financuar nëpërmjet investimeve publike ose investimeve të huaja direkte disa shërbime të rëndësishme publike, ku futet dhe domosdoshme. Fillohet me shëndetësinë, me infrastrukturën, me arsimin dhe me disa sektorë të tjerë të kësaj natyre. Dhe mendoj që edhe në Shqipëri kjo lloj logjike funksionon në atë kuptimin e përgjithshëm. Unë nuk kam mundësi të financoj edhe shkollat sot shumë, siç bën edhe Bashkia e Tiranës në disa raste, nuk kam mundësi dhe të ndërtoj disa rrugë shumë domosdoshme, atëherë i bëj thirrje
kapitalit privat, bëj një marrëveshje, është marrëveshje e tipit koncesionare që unë thjesht jap mundësinë dhe drejtën që ta investosh dhe pastaj ti duke shitur produktin apo shërbimin të marrësh të ardhurat, ose është një formë tjetër dhe kjo është më delikatja, që ti thjesht ndërtoje dhe unë brenda një periudhe 10 apo 15 vjeçare të shlyej gjithë fondin e investimit që ke pasur plus përqindjen e fitimit, duke u kthyer kështu në detyrim buxhetor. Tani me Shqipërinë çka ka ndodhur, mendoj që si iniciativë dhe si veprim ishte i mirë sepse shkon në të njëjtin linjë me këto që tham. Çështja është në çfarë përmasash ushtri dhe kam përshtypjen që ushtri shumë më tepër se sa ne kishim mundësi ti menaxhonim, ti kontrollonim, sidomos efektet e tyre në eficiencën e atij investimi. Pra shumica e tyre u bën pagar, u bën oferta të vetë ofruara ose të vetë kërkuara, pa kompeticion, pa tender, pa një analizë si duhet sa i përket rëndësisë strategjike që ka ai lloj investimi. Dhe nga ana tjetër, duke u zgjeruar shumë, filluan të bëhen dhe peshë e rëndësishme edhe në raport me borxhin publik, edhe në raport me shpenzimet e buxhetit, edhe me mundësinë për t'i kontrolluar, sepse ato vende që i kanë të zgjeruara PPP-t kanë një set institucionesh që merren me kontrollin e tyre, me indikatorët e cilësisë, me standardet, me verifikimin. Mjaftoi rasti që dhe ishte shumë pozitiv që disa nga këto PPP-t u stopuan, u anulluan ose siç thot ministri, një pjesë e madhe dhe koncesioneve po riskanohen për të parë eficiencën e tyre, dhe sapo u ribën me rregulla të reja, disa miliona euro për një herë përfituan nga tenderimi ose nga gara apo nga konkurenca. Kështu që në këtë pikë mendoj që ne nuk mund vendimi që u mor në vetvete ishte pozitiv, sepse ofertat e pakërkuara gjithmonë kanë një risk të paparë se duhet ja japësh patjetër atij që e propozon. Për sa kohë nuk ka një lloj kontrolli ose sidomos për sa i përket kostove dhe eficiencës që kanë ato. Por fakti që u la për një korrik mendoj që ka të bëjë me vazhdimin e këtyre që janë proces seleksionimi, studimi, apo që sapo kanë filluar dhe pritet të fillojnë në këtë 6 mujor. Më mirë një fund me tmerr se sa një tmerr pa fund, kur thuhet, të paktën u mor vendimi që do stopohen. Por nga ana tjetër dhe po të shikosh. Po besoj që do t'i qëndrojë, se është vendimi që me merr parlamenti, është diçka shumë e rëndësishme. Po dhe po të shikosh reagimin e vazhdueshëm, sidomos të FMN-s, gjithmonë është thonë kujdes, sepse aq sa janë të domosdoshme dhe të mira, çdo zgjerim i tyre nëpër masa të pa kontrollueshme, deri diku edhe të korruptueshme dhe klienteliste, pasojat vinë më mbrapa. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Uroj një ditë sa më të mbarë dhe le të shpresojmë që të kemi një 2019 të mbarë në aspektin ekonomik. Përpiqemi të gjithë që të jetë mbarë, se ekonomia më shumë se gjithçka është besim, është psikologji, është mentalitet, është veprim njerëzor, se sa thjesht ato shifra dhe ftohta dhe ato llogaritjet që bëjmë. Faleminderit. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistroni tani në YouTube.